gjithçka nisi në vitin 2018, me pak mjetë dhe me një numër të vogël të pulave, por që sot, ka arritur që suksesshëm, ky numër të shkoj deri në 7000 sosh. Pronari kësaj firme nga qyteti Ferizajt, u shprejtet i knaqur me punën e dritanishme, dhe tuke bërë që krejt këtë pun ta bëjnë të mirë të familjes dhe vendit ku jeton. Në vitin 2018 ja kom fillu me një fermë me vetanjakët që kom asfi vetë. Vitin 2023 me ndimën e qeverisë e kina përfitu grandin 100.000 euro dhe kina bojnë besin dykon 220.000 euro. Makinerit janë gjitha automatike. Kapacitete janë dykon 11.000 copa, na kina shkum prodhem jem me 7.000 copa për këtë fillim. Me gradualisht do të shkojmë të rritë. Çdo punë që do me zemër edhe ja rritë. Kështu që une këtë profesion e kondesh kamati, para 20 vite, po ka orë qëllimi 2018, ja kom nisë me punu edhe kështu që nuk ka fërë bështirë. A i këtë biznes nuk e bën vetëm, pasi mbështetje të madhe ka gjetur edhe të këfëmijet, por me makinerit e reja dhe mjaft të zhvilluara, një punë madhe kryet nga ato. Zakonisht kjo biznes familjar, edhe i kam një dypuntor kështu, veç biznes familjar. Po tashtë është shumë ma letë puna, se zakonisht plehun është njërë automatike, vesë është njërë automatike, do më honë ushqimi automatik, do më honë kjo minerë tre puntor të ullë kostën e shpenzime. Por si është një ditë punë e fermerit në fjalë, duke pasur parasysh që jeta dhe kushtet në fshat të bëjnë të jesh më dinamik. Një ditë jam ja shumë e knasi që una në ora 7 më nxes, vi ju fqes me angër o pullat, dikur shkoj e pini kafe në ora 9, në ora 11 e bojmë grumullimin e vezëve dhe bojmë shpërndovë në përpika tona në Ferizaj që i kemë. Tjetër konulqojm pikat i kem Ferizaj. Klient janë të kënaqur se zakonisht këto prodhimi shkon na për pikat tona një ditor, nuk ka mundësi domthon dita dytë me na zon neve vespa pa i shit. Disa prej rrethanave atmosferike apo dhe problemeve të shumta me rrym, dhe të jetë problem i madh për fermerët. Po për para kemi pas de fakt se be rrymës, unar ke rrymë kjo zakonisht nuk e doin pa rrym asnjë minutë. Po tash kemi vlerë gjeneratorin e madh, kështu që nuk kemo pra. Po tash i kem dikun 7000, dikun 6500 vezë i kem ditore. Faleminderit shumë. E kem edhe fermën tjetër, edhe ata edhe 3 muaj fermën e parë që kemi pas vjetën, edhe ata do ta lëshojnë tash. Po ne mënojmë çdo vjet më rrit gradualisht, gallar gallar.